Dega 4 Tiranë ka qenë ndër promotorët dhe në protesta më aktive nga të gjithë rrethet dhe degët e Tiranës. Por duhet të them se marrëdhëniet tona me leadershipin, duke përfshirë kryetarin e Partisë Demokratike, sekretarin e përgjithshëm, kryetarin e degës, kanë qenë të ftohura në gjendje më maksimale. Megjithse ne kemi bërë gjithë përpjekjet tona për të qenë sa më afër tyre, se ne e kemi konsideruar këtë lëvizje, një lëvizje për përçarje Partisë Demokratike, por një lëvizje për dalë më të bashkuara, atë mesazh që ka përcjellë Foltorja. Në fakt, ne kemi rënë vesh të shurtur. Ne kemi realizuar takim dhe të 10 fish disa herë edhe me kryetarin e degës, por i kemi bërë thirrje për t'u bashkuar foltorës për disa arsye që ne ja kemi bërë jo vetëm zotit kryetar, por edhe deputetit zonës, për cilat ne kemi shfaqë mendimet tona dhe ato nuk kanë pas asë një arsye për në kundështuar dhe nuk në kanë kundështuar dhe të më argumenta tona. Ne për shumë e kemi konsideruar vetën shumë të fyër, kur antarësia, delegatët, kuvëndë, këshili komtar, nuk pyetën për gjëra shumë madhore të cilët me statutin e Partisë Demokratike janë të shkura e zezën të bardhë. Për shumë në endim shumë të fyër vetën, përse nuk kemi thritur, nuk kemi pyetur. Ne simi kukla për largimin nga zgjedhjet e pushtetit vendorë. Si ka mundësi, u zbë një procedurë për zgjedhjen e deputetëve, kandidatëve për deputet në deg, ashtu si që më bërë në gjithë Shqipërinë, na vjen keq, ato emra që u propozuan në deg, asnjë nga ato emra nuk shkojnë në Partinë Demokratike. Propozime fillu nga baza. Gjithmonë nga baza. Pra, u bë një proces farsë, më tepër që një mashtrim. Dhe njerëzit ngelen shumë të zhgënjur, shkuan me përkushtim për të bërë propozimet e tyre, edhe kjo ishte një rast. E dyta pasaj, shkelja e statut, mos marja vendimit vetëm nga anë e kryetarit bashkë, për cilët statut e i Partisë Demokratike parashikon që do të morë mendimi e gjithë delegatëve të kuvëndit, apo të këshillit kombëtar, apo të antarësisë, këte kemi konsiderur fyre shumë të madhe. Kur një njeri vepron vetëm mënyrën e vetë dhe nuk pyet antarësinë, nuk kujdeset për to, nuk dëgjon fjalën e tyre, atëherë për çfarë do të ky njeri? Jemi shumë të shqetësuar në faktin që u bë sebeb zoti Berisha me thirrjen e tij për mbledhjen e foltorës, që ne të na ngjatë një lloj shpresë për që të kishte një reagim. Se ne, unë kam qenë personalisht, kam qenë kryetari i komisionit të zgjedhjes së kryetarit Basha për kryetar. Por menduam se tani ne kemi ngelë një udhkryq. E fjalë, kandidatët e tjerë nuk ishin aq të përshtatshëm sa mendonim që ky njeri. Për zgjedhjet e fundit po flisim. Për zgjedhjet e fundit. Që kishte një rival. Në proces, si vërtetë, zoti Buzhiqi është kontestuar shumë. Edhe në atë kohë. Edhe pse me zëra ndoshta sporadik të shfaqur, jo kaq hapur si tani. Qartë. Me gjithë, si proces. Edhe procesi, unë them që është bërë në mënyrën e mirë, por ne nuk ishim një kandidatur tjetër, dhe ne menduam tani me këtë njëri, ne me të vërtet jemi pashëm nga humbja, por nuk kemi njëri tjetër, na ka ngelë në derë dhe po vazhdojmë të ashtim me këte.